Dhjetra qytetar kanë protestuar këtë të premte kundër marrëveshjes për administrimin e parkut kombëtar të Butrintit nga Fondacioni Shqiptaro-Amerikan. Protestës janë bashkuar përfaqësues të opozitës, por edhe specialistë, të cilët kanë punuar ndër vite në këtë park. Specialisti i mjedisit dhe antari i Partisë Socialiste, Kristo Kauri, ka shpjeguar arsyet e protestës. Konventa e Parisit, në 1974, që kemi nënshkruar, thot shprehimisht kështu, që trashëgimia kulturore, trashëgimia natyrore, është detyrë kushtetuese e qeverisë shqiptare për ta mbrojtur, për ta menaxhuar dhe nuk ka asnjë të drejtë që t'ua përcjell dhe t'ua jap privateve. Nëse ata të fondit të zhvillimit kanë dëshirë, duan të na ndihmojnë me gjithë shpirt për të investuar në një park, le të marrin parkun e Finiqit, që ka të njëjtat mite, të njëjtat legjenda, të njëjtat vlera. Por të ardhurat e Finiqit në vit janë rreth 100.000 euro, të ardhurat e parkut Butrintit janë 2 milionë euro, secili pra bën llogari e sapet dhe nxjerr konkluzione. Manjola Cikuli, kryetaria e PD Sarand, është shprehur se i është bashkuar protestës si qytetare. Butrinti është një temë që na dëm të gjithve. Ne sot duhet jemi në mbrojtje të vlerave të trashëgimisë kulturore dhe vim këtu si qytetar dhe jo si matrapas që po mundohen me mënyrat nga më tultat të japin me koncesion historinë e këtij vendi. Nuk mund të jepet historia e popullit e një kombi me koncesion. Është e turpshme. Aktualisht, projekt ligji për administrimin e nën zonave të trashëgimisë kulturore dhe peisazhit kulturor për pjesën e parkut kombëtar të Butrintit po shqyrtohet në komisionet parlamentare dhe pritet të kaloj për votim në kuvend. Ky draft është kundërshtuar nga opozita.